Nër një këto vene, për bukuri, vejn tem i shumi, jam tu i dishru. Në gjytetet huja, por si në shkreti, rritu i gjimu. A e bukur fusha, kur qil pran vera, lulzim ka kopshti, kur lullet dalin, e dranofiles nër fush tretera, e për te malin. Por gjith këto të mira, mushlim, nuk mabin. Për atë dhe temin, zemra po më shkrihet. Një atje, kur menja lëshon në i herë vrapin, shenli i përtrihet. Nër lisat pyjeve, bylbyl, tu i knu, për qerdhen tane, po banankime. Mu, i mjeri bylbyli, po më përgjan mu me këto dërtime. Sa herë, në nëhijet një farë qinarit, afër një kronit, që i shkon për bri, për vend me nohem, ku nola sparit, në vajt u shkri. E pëves tu i kjamun, erën e kronin, për fush e male, ku men jam vret. Por tu i rjedhuji, si e ka zakonin, gjimon e sflet. Prej majst malit, shikoj lerk fushën, ka di se afisi që jetën fali. Por prej trishtimit, me lotësy të mushën, e smunti nali. O bjeshke male, fushat bekume, ku vet herher na përsheti shkoshe. O maranaj, o buhen e mlume me bim gjelbroshe, kur ka me u gzu? Nër njato kësola, ma e pajqt e kanëshme mu duk të jeta, nërdhenat huja, ku mrapa unola, veç trishtim gjeta. Në adhanit shkredve, vet perenia, malin mu pamun, me nejt një votër, gruja me qëshoqin, me prinën fmija, e vlau me motër. Në i zemër njërit, nuk ka që uthtimin për mirakane merë në begatu. Lerkteje o shqype, ku shlyp gjallimin po do malku. Do vore të reja, nolë që më kalzojnë, në shtatu i kjamun, prej dhime gjinja. Një tu, do të më flasin, të rinë e pushojnë, vlasnit e prinja. O prin, o vlasën, te i vorë me ju, e gjallë i dekun, unë do të ri. Sa do? Në gjuhë teme kanë me muru, dritë pasë në lumni.